E pabesueshme për e vërtet, miq të dashur, jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejt live në Interval dhe në Radio 105.7. Një super përshëndetje për ata që po na ndjekin nga makina në këto momente. Kemi tani një të ftuar sigurisht më serioz se ç'kemi zakonisht, se këtu vin dhe këngëtar shumë, edhe ata dhe aktorë, çuditëra artista, pastaj vin këto piktorët, janë të çuditshëm fare. Por në këto momente, miq të dashur, le t'ju urojmë një mirë mëngjes spektakolar, një mjeke, një logopedesh, Gentiana Sinaj, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Si jeni ju? Mirë. Si shkojnë punët? Mirë. Fuqishëm. Themi se po. Themi se po, miq të dashur, kemi ftuar zonjën Sinaj për një arsye të thjeshtë. Është ky termi logopedi që e kemi dëgjuar shpesh në fakt, por i atribuohet më së shumti një lidhje të drejtpërdrejt me autizmin. Ta marrim vesh një çështë, ç'bëjnë këta, pse e bëjnë këta, si mund na ndihmojnë? Si mund t'i ndihmojmë ne ata? E para punës një, pse flitet kaq shumë në këtë korrelacion midis autizmit dhe logopedis? Autizmi, përpos fushave të tjera që ka të prekura, një ndër fushat të cilat ka më shumë probleme është episa gjuhësore. Prandaj dhe vështirësitë në të folur. Prandaj dhe mështohet kaq shumë logopedi. Plus që ata janë dhe më tepër të informuar ndoshta se sa një kategori tjetër. Një sekond, miq të dashur, se jemi dhe live, duhet ndodhin këto gjëra sa më afër mikrofonit, sepse nuk po na vin nga një radio denoncime, nuk po të dëgjojnë mirë. Okej, tani po? Atëherë, do thoya këtë që autizmi, duke patur shumë fusha të caktuara të prekura, një ndër to është zhvillimi gjuhësor, që është i prekur. Dhe prandaj ka dhe një lidhje kaq të ngushtë me pjesën e logopedisë. Plus që është edhe kategoria e fëmijëve dhe pacientëve, dhe jo fëmijëve, sepse ka dhe të rritur normalisht me autizëm, të cilët kanë më tepër, po pra, ka dhe më tepër njohuri në lidhje me pjesën e logopedisë sa kategoritë caktuara të tjerë pacientësh që ende nuk janë eksploruar tek fusha e logopedisë, ose të paktën nuk e kanë marrë si shërbim. Ndërkohë ju sigurisht i ndihmoni njerëzve të aftësive të tyre për të folur dhe për të komunikuar. Për të komunikuar në përgjithësi dhe gjuhën në veçantë. Pacienti i fundit që keni pasur, çfarë moshë kishte? Pacienti i fundit nuk më kujtohet tani. Shumë vështirësi. Sa pyetje vështirë kjo. Pra janë disa fakte që kanë ardhur së fundi, por i fundit ka qenë, jo, i fundit ka qenë 24 vjeç në fakt. Ka qenë ataksi Friedish. E ardhur nga diagnostikuar nga Italia. Na e shpjegoj pak këtë. Se ishte në arabisht për ne që kemi bërë këtë. Atëherë, është patologji, është një çrregullim i sistemit imunitar, vjen nga përshkaqe të ndryshme genetike, pra nga prejare të caktuara, familja nuk ka dëshmuar, e cila mund përmbaj faktor të caktuar për të shfaqur ataksin, por mund të jetë trashëguar në brezat të caktuar. Shfaqet është një patologji e cila shfaqet në moshën 8 vjeç dhe manifestohet fuqishëm në moshën 12 vjeç. Ku pacienti ka vështirësi për të ecur, ka fillon në atë momenti që rëzohet, ka vështirësi koordinimi, humbet fuqinë dhe aftësinë për të artikuluar edhe për të menaxhuar, pastaj objekte të ndryshme. Ndërkohë, së që pash një deklaratë, ti punon me bashkëshortin, ka më shtypen? Partnerin. Partnerin, pardon, se i ram në qafë. Se si djetë, ndërkohë, po flisnit për një studim të fundit në fakt, publikuar, që po bëjmi më budalenjë si planet, apo? Jo, studimi nuk ishte ky paka shumë, por puna është shoqata. Unë kam natyrë shumë që përmbledhse, distiluese. Jo, patjetër, marr studimin dhe i vëm një titull tjetër që të jetë më atraktiv për ata që na ndjekin ose lexojnë. Por shoqata amerikane, më fal, Shoqata amerikane e pediatrisë, në fakt, se kanë dy emra të cilët janë ndryshme. Dhe shoqata kanadeze përsëri e pediatrisë kanë përcaktuar që nga mosha 0 deri në 3 vjeç nuk duhet të ketë ekspozim ndaj teknologjisë. Kjo ndoshta ka qenë pikërisht e lexuar për ju. Dhe kjo është minimumi, kurse maksimumi të paktën duhet shtyhet mungesa e ekspozimit deri në moshën 12 vjeç. Pse themi nga 0 deri në 12 vjeç? Do tani ta hajnë gjallë ato fëmijët 12 vjeç pa celular, iPad. Po jo, se ka dhe toleranca. Ka dhe toleranca. 0 deri në 2 vjeç ekstremisht është e pak absolut pa ekspozim ndaj teknologjisë. Pastaj nga 3 deri në 5 vjeç kufizohet në një orë, dhe nga 5 vjeç deri në moshën 18 vjeç ose 6 vjeç, 18 vjeç kufizohet në 2 orë. Kështu duhet të funksionojë. Dhe ajo që ne kemi si problem, që dikur ka qenë problemi i imigrantëve në fakt, por tani është bërë dhe problemi ynë, është që ndërhyrja e dy gjuhësisë ose bilingualizmit, i themi ne. Po pse bilingualizmi dikur konsiderohet si shenjë zhvillimi, inteligjencë, aftësia për të folur shumë gjuhë,
poliglotizmi etj etj, apo tani po na dëmton? Jo, tani dëmton kjo sepse çfarë ndodh? Është bukur dhe është e shëndetshme kur ti mëson më shumë se sa një gjuhë, sepse në normalisht është form, por kur i mëson në një moshë të caktuar, kur përthithja e trurit është e tillë që mund të mos shfaqë probleme në artikulim, edhe në shqiptim. Në momentin që ne jemi që flasim për fëmijët nga 0 deri në 2 vjeç, do të thotë që fëmia duhet të organizojë mirë gjithë sistemet e vet kognitive, të njohi dhe gjuhën mëm, dhe mbi gjuhën mëm pastaj vendosen dhe gjuhë të tjera, 1, 2 apo 10 gjuhë. Siç thotë edhe ajo kënga, e para më ishte nëna, e dyta më jeti, pastaj me sa duket. Ky është rasti. Po, ky është rasti ndoshta. Ky që ka rasti, miq të dashur, sidomos për ju nënat e re, kujdes me fëmijët, mos ne i bëni më trendy se ç'duhet. S'ka nevojë për celular dhe për kështu gjërash, ndërkohë se ç'kemi ca mesazhe të çuditshme. Sepse i pyetëm në fakt shikuesit tanë që nga ora 7:00 që kur filloi ky transmetim për ditën e sotme, se për çfarë kritikojnë më shpesh ata? Ju logopedëve për çfarë ju kritikojnë më shpesh? Ne logopedëve personat kritikojnë më shpesh. Po si diskemi marrë kritikë? Nuk ju kritikojnë, pra mund thonë edhe thjesht që nuk ju kritikojnë. Jo, se mund të jesh shumë modeste nga ana ime, po në fakt s'më kanë ardhur. Po shumë mirë. Ndërkohë në vitet e kaluara ka pasur pak paqartësi se është një deg relativisht e re logopedia në Shqipëri dhe kishte një frikë nga ata që diplomoheshin për logopedi se për çfarë do punsoheshin, se si do ja bënin, pra kujt mund punonin. Dhe sigurisht pastaj shpërthyen ato shoqatat e famshme me autizmin, ka qenë një e famshme fare që edhe për arsye etike nuk po ja përmendim emrin, po DJ-u në DJ Abandono e di mirë atë se ka pasur dhe nevojë për shërbimet e asaj zonjës. Dhe ju punoni në shtet, ka hapësira për ju? Atë këtë do thoja. Në qovë se më përpara ka qenë një konfuzionim në lidhje me logopedin, ka qenë se çfarë do dalin nga auditorët ose nga bankat e shkollës. Okay. Ndërkohë që tani ekziston realisht problemi i punësimit. Tani është e qartë që s'ka punë. Po dhe që s'ka punë, po është e qartë nëse çfarë dalin nga auditorët, sepse un jam edhe pedagoge në FSHMT tek logopedia. Vazhdoni me thema arabisht. FSHMT fakulteti Universiteti i Mjekësisë, Fakulteti i Shkencave Mjekësore dhe Teknike, un jam mësim atje tek logopedia. Pas kemi një tjetër zyrsh, mos jeni ngrevë dhe ju, jo. Kam qenë në grevë në fakt, por për arsye të ndryshme Universiteti i Mjekësisë e la grevën, kështu që edhe u rikthyem. Okej. Por unë vazhdoj akoma të mbështes tjerët. Shumë mirë. Gjithsesi. Shumë tema. Po pra. Gjithsesi, ajo që do të thoja për pjesën e logopedisë është që treg pune nuk ka. Janë disa qendra shtetërore që funksionojnë si ekipe multidisiplinare. Okej. Të cilët funksionon dhe logopedi, por nuk ka rolin që duhet kishte në fakt. Çfarë? Un student aktualisht kam edhe një mësuese tek një nga këto qendrat, tek Luigi Gurakuqi, dhe thotë që roli i logopedit nuk funksionon ashtu siç duhet në fakt. Nuk ka korrelacion të mirë me gjithë ekipet e tjera. Domethënë është ende kjo e re dhe e paeksploruar. Sa duket dhe vetë instancat shtetërore nuk e kuptojnë se çfarë bën logopedi apo? Nuk e kuptojnë. Nuk e kuptojnë dhe nuk e dinë akoma. Madje ne kemi edhe profesionistë mjekësor, të cilët jemi në ekip dhe bashkëpunojmë, thonë fakt nuk kemi shumë të njohur me këtë termin e pjesës së logopedit dhe çfarë bën realisht si logoped. Kështu që jemi duke punuar me këtë. Prandaj ne kemi sjellë repartin e parë të riabilitimit në një spital privat, është i parë në fakt i këtij lloji, ky lloj shërbimi. Okay. 10.000 euro nëse ja përmend emrin në spitalin, ta dish domethënë. Jo, e lash. Okej, iku. Kështu që mundohemi që ta japim si shërbim, të paktën mos të privohet askush nga pacientët për ta marrë si shërbim dhe ndoshta të gjenerojë në masë. Po vështirësitë të folur janë përgjithsisht një karakteri neurotik, psikotik apo edhe fiziko-motor për pasojë ndonjë aksidenti etj etj. Po, gjitha vështirësitë gjuhësore janë edhe të natyrës fiziologjike ose normale, që është ky bilingualizëm që po themi ne, ja fëmijë me zhvillim normal, të cilët nuk kanë asnjë problem, është thjesht konfuzionimi i gjuhës. Ka pastaj të natyrës muskulare, neurotike, psikogjene, janë të gjitha varianteve të ndryshme. Kategoritë moshore që trajtohen nga logopedi është nga neonat ndoshta, kur ka një sindrom të vështirë dhe është e qartë se si cila do të jetë detyra e logopedit, deri në një moshë geriatrike, 60, 70, 80, çfarë doni ju. Qartë që ka një degenerim të sistemit fizik normalisht. Po, dhe ndoshta edhe aty neurotik. E kuptoj, më pëlqen kjo gjë. Ndërkohë, ti marrim sa gjëra pak më rrallë sepse për shembull ka shumë nëna dhe prindër të rinj që i kap ajo frika se kur duhet filloj të flasi fëmija i tyre. A ka një datë fikse, një afat pak a shumë të përcaktuar, apo dikush e ka pak më herët, dikush pak më vonë? Shikoj. Dhe kur duhet të kalojnë panik, domethënë, ose kur duhet të takojnë logopedin? Atëherë normale
të paktën normativa që ne kemi si standard për të përcaktuar pastaj ato që është normale dhe ato që është jo normale, duhet që fëmia të flasi, domethënë brenda 12 muajve të parë. Kjo është normal. Brenda vitit të parë të jetës. Okay. Disa fëmijë, pastaj sepse organizmi normalisht dhe gjithë funksionimi neurologjik është i ndryshëm në fëmijë të caktuar, mund të fillojnë dhe më herët, 9 muajsh për shembull, janë ato rastet e fëmijëve që themi, shko, ai është i shkathët ose goca është e shkathët, se filloi herët të flasi. Por toleranca realisht që logopedët e përcaktojnë bashkë me pediatrin e zhvillimit është paktën deri në moshën 18 muaj. Pra, është gati 6 muaj tolerancë që lihet për fëmijën që të artikulojë. Në momentin që një fëmijë me zhvillim të caktuar dhe normal nuk ka filluar artikulimin standard të qartë deri në moshën 18 muaj, atëherë është domosdoshmëri ndërhyrja e logopedit. Kjo pa futur në diagnoza të caktuara, flasim qoftë edhe për një zhvillim normal. Qoftë edhe thjesht ka përtuar flasi. Ka përtuar flasi, komunikimi në familje është i cunguar, nuk ka një ndërveprim të mirë social. Bashkëpron, kështu që pra është syet ndryshme. Ndërkohë nënat e reja çfarë duhet bëjnë para se të ti kapi paniku, pra nga 0 deri në 18 muaj duhet ju flasin fëmijës. Atëherë, se ka një diskutim shumë të vjetër dhe të madh se edhe mënyra se si duhet ju flasim të përsalindurve, pra me atë gu apo duhet ju drejtohemi me një mënyrë normale të artikuluarit, që ato të dëgjojnë një. Ideja është kjo që ne në fakt kjo është çështje kulture tek ne. Ne mundohemi, më saktë nuk e kemi fare. Gjërat kanë ndryshuar, po e përgjithshme është kjo që ne fëmijën nuk e trajtojmë si një qenie, ai sa del në jetë, është një qenie individuale dhe është një qenie e ndryshme nga ne. Kështu që ne kurrësi nuk mund të projektojmë veten tonë ose dëshirat tona tek ai fëmijë. Dhe e folur do të jetë pastër pa diskutim, sepse në momentin që fëmia flet me përkëdheli, atëherë dhe i folur transformohet. Realisht fëmia nuk flet në fillimet e veta me përkëdheli, por është ideja që e ka pamundësinë fonetike dhe të aparatit të artikulimit për të folur në mënyrë korrekte qysh në hershmëri. Dhe ne këtë gjë e përdorim në trajt përkëdheli edhe për të kënaqur dëshirat tona, është ideja. Kështu që nënat nga 0 deri në 12 muaj po qojnë ose 9 muaj, duhet i flasin fëmijës normalisht, duhet të bashkëveprojnë, të zhvillojnë çdo formë tjetër komunikimi dhe ato verbale. Okay. Por që në standart me rritjet e fëmijës. Nuk duhet bëjmë asnjë gjë ndryshe nga çka kanë bërë nënat tona kur na kanë rritur, nuk është se. Dhe unë për shembull fillova vonë të flas, por pasi fillova nuk e mbajta më veten, nuk e qepa më gojën dhe prandaj jam live 3 orë ditë. Ndërkohë mëngjes, super bukur, ka bërë mirë mami që kishte shapkën. Dakor. Okej, okay, është një histori me shapkë, sepse unë her pas here tregoj kështu gjërash nga fëmijëria ime kur dhunohesha, ndryshe nga fëmijët sot që nuk dhunohen fatkeqësisht. Ti mendon se duhet një çik në shpullë her pas here, në një jo e fort? Un jam për jon verbale. Je për jon verbale. Jon fizike, jo për jon fizike. Jo për asnjëherë? Asnjëherë. Ka sa fëmijë që për shembull i shoh nëpër supermarketin ndonjëherë që e fliqin prindin aty. Po ata nuk kanë dalë rastësisht, nga e familje kanë dalë. Pikërisht pra, për mungesë dhune. Jo, s'ka dalë për mungesë dhune, besoj, po për mënyrën se si ata prindër kanë reaguar ndaj fëmijëve. Ndërkohë më kritikojnë se harroj shpejt në një porositë që më japin në shtëpi, aty kush nuk e ka bërë? Kush nuk e ka bërë këtë pjesën e arrimit të porosive? Ndërkohë, logopedëve të rinj, ti çfarë do të thoje? Përveçse hold on. Jo, logopedëve të rinj, në fakt, çdo vit ja jap mesazhin kur ata dalin nga auditoret, edhe u them kaq. Kini besim, sepse logopedia... Ose mësoni italisht, për shkak se ju duhet. Sepse logopedia është një shkencë e cila është në zhvillim e sipër, jo më vetëm në Shqipëri, por në tërë botën është një shkencë e re relativisht. Kështu që do ta gjeni veten, mjafton që të keni inteligjencën për të lexuar, intuitën për të ndjekur dhe forcën për punuar. Rasti që ty personalisht të ka gëzuar, motivuar, e konsideron si një nga rastet e tua më të mira të suksesit, më të mëdha të suksesit. Flas në një që kishte vështirësi të llogaritshme për të folur edhe më pas ka ardhur në vete, është ajo për të bërë speaker radiofonik, po që është mund të komunikoj natyrshëm dhe lirshëm. Shiko, rastin fakt gjatë gjithë punës time ka patur mjaftushëm, por unë do të veçoj vetëm rastin e parë që kam filluar të punoj. Qartë, që dridheshe, duke ishe me frikë, të vetë. Me frikë dhe një pasigurit të jashtë zakoshme se qëfar du të bujam për para. Ne vuajme dhe për pak për munges protokollesh, edhe disa gjëra si shkencë e repra. Improvizone. Dhe mundonim që të, kërë që unë nuk haroj rastin e parë që kam trajtuar, dhe sigurisht që jam paguar edhe nga i rast, sepse dhe kjo është shumë e rëndësishme, fakti që ti punon edhe merresh shpërblim.
se ne kemi punuar vulletar, kjo është çështja se nuk dinim se ku të punonim dhe ku të orientoheshim. Qartë. Gjej njerëz në rrugë dhe do të flasësh më mirë se kaj. Jo kaq keq, po në për qendra të specializuara. Qartë. Po mosha e rastit, detajet e rastit. Mosha ka qenë gjatë mund thuan se 9 vjeç, mosha ka qenë 9 vjeç. Ka qenë hiperaktiv, i dhunshëm, pjesë spektrit autik. Ekte. Edhe me punë, me përpjekje. Nuk fliste fillimisht, jo, apo ishte mënyrë të deformuar të. Jo, nuk fliste, komunikonte dhe komunikonte dhunshëm. Pa dashur ta bëj, pa dashur ta bëj, por me ekspresivitet shumë të lartë fizik, sepse ajo ishte forma e vetme e komunikimit. E kuptoj, e kuptoj. Ai shkuan pastaj që të fillonte të komunikonte verbalisht, tani është integruar normalisht në një shkollë, edhe vazhdon procesin mësimor. Dhe jam i sigurt që shumë nga ato prindër që ndoshta kanë nevoja ose vetë individët që kanë nevoja për një shërbim të tillë, logopedie, patjetër se këtu është bërë çike frikshme kjo pjesa e kostove mjekësore, është e shtrenjtë, sa zgjat, si funksionon, për shembull, dikush i ka një vështirësi X. Atëherë, a është një shërbim i shtrenjtë logopedia? Logopedi? Jo, nuk do ta quaj shërbim i shtrenjtë, megjithse po të marrin ndoshta një rrok mesatar në Shqipëri që mund të variojë te 400.000 lekë të vjetra. Sa mund të shkojmë mesatarisht? Nuk po them për ato rrogat e larta, që ne i konsiderojmë 800 dhe 1000 si ska këtu më tepër. Ndoshta rrogën më të madhe e ka presidenti, nuk besoj ta ketë. Përveç strukturave të tjera. Mos t'i futemi. Po. Okay. Por që ideja është këtu që nuk është se konsiderohet. Në krahasim me shërbimet e tjera mjekësore flas. Shiko, është vetëm problem pakozgjatja. Okay. Sepse trajtimi logopedik ndryshon në pacientë normalisht të ndryshëm. Mirë po, mesatarja e pacientëve që ne kemi, pak në përkozgjatjen shkon nga 6 muaj, 3 muaj, 6 muaj deri në 1 vit. Okay, doktoresha, po. Doktoresha, qëndro me ne, sepse kemi një telefonat në fakt, regjia po përpiqet të lidhet me zonin, duhet jetë ndonjë në ndoshta, që me siguri do të ketë ndonjë pyetje. Po nuk e dëgjova pjesën e kozgjatjes, sa është maksimumi që mund të shkojë? Maksimumi që mund të shkojë është zgjatje dhe me vite, me vite, me vite, okay. Pa diskutim. Minimumi është 3 muaj. E paktë është 3 muaj. Minimumi është 3 muaj. Qartë, dhe ju ndërkohë keni repartin tuaj, po punoni dhe aty dhe në shtet, apo jeni vetëm një repart privat? Jo, vetëm në repart privat. Sepse shteti ju nuk e ka një të tjilë. Shteti ju nuk e ka, nuk të në tek tuk janë futur ndo një logoped, por nuk ka struktur, kjo është e rëndësishme. Pra nuk është se e ka marrë parasysh që njerëzit mund të kenë dhe thjesht vështirësi në artikulim. Nuk ka struktur. Sepse flet as flet, votën mund të hedhi. Po. Ja, pra pse nuk i bëhet vonë. Ndërkohë të lutem vendosni pak kufjet, dhe unë po përpiqem ta zgjidh. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jeni zonjë? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Flas nga Tirana, jam një gjyshe, kam djalin 2 vjeç e gjysëm. Nipin, do më thëmë, okej? Okay. Po të gjë? Nipin, po nipin tim. Dhe nuk artikulon fjalë, nuk thot mama, baba, nëna, vetëm kështu lala, baba, 1, 2, 3, kështu është i zgjuar, dëgjon, lost, ka vetëm se nuk komunikon me neve. Ka reagime normale normalisht? Ka reagime normale, të gjitha gjërat i ka normale, e kemi quar dhe për vizit këte andej, prisnin a thonë. E kuptoj, e kuptoj. Dakor, të letë përgjigjet, doktoresha? Zonjë përshëndetje. Falenderit. Vetëm thuaj te mikrofoni që të dëgjojë zonja. Zonjë, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, me sa dëgjova për rastin tuaj, fëmia, pra nipi është 2 vjeç, thatë. 2 e gjysëm, shumë mirë. Cili është komunikimi që ka me familjarët, me kë jeton? Përveç prindërve. Me nënën, me babën dhe për të mbajtur e mbajon, por e kemi tuar në çerdhe, ka 4 muaj në çerdhe. Okej, okay, shumë mirë. Sa kohë shpenzon me telefonin, me televizorin? Goxha ko. Sa për shembull? Për shembull deri para se ta çojmë në çerdhe, rrinte me telefon me ato kukullat në gjuhën angleze dhe po. Ato ka qef që të flasë anglisht. Po. Verbalizon anglisht, domethënë flet fjalë anglisht, komunikon me ju. Po, po, më qef i ka fjalët anglisht. Jo Apple, jo disa fjalë kështu. Po.
Mirë atë. Kjo është ai problemi i bilingualizmit që diskutojmë pak më herë. Ideja është kjo që duhet keni parasysh diçka. Pjesën, fakti që e keni çuar në çerdhe është veprim shumë i mirë dhe e dyta veprim që duhet bëni është që duhet të eliminoni totalisht të pjesën e teknologjisë, të telefonit dhe mbi gjitha në gjuhën anglisht. Më dëgjuat? Po këto kompjuterin, këto kukullat, jo kukullat, po këto fjalët alfabetit që janë këto që i keni nxjerr juve, shqip, duhet i dëgjoj? Shiko, duhet të kufizohet i gjithë dëgjimi dhe shikimi i djalit, vetëm në gjuhën shqip duhet të kufizohet maksimumi në 30 minuta, asgjë më tepër. Vetëm 30 minuta. Vetëm 30 minuta shqip dhe duke ndihmuar ju, duke bashkëbiseduar bashkë, duke i parë ai në mënyrë pasive. E kuptova. E kuptova. Dakor. Tjetër çfarë duhet të bëjmë përveç kësaj? Përveç kësaj duhet ta ndihmoni me komunikimin, por e rëndësishme është të hiqet kontakti me anglishtën. Edhe me pjesën e teknologjisë, edhe pastaj fillon zhvillimi gjuhësor duke u ngadalësuar. Tani unë personalisht do ju rekomandoja kontakt me një logoped, por e vizituam te logopedi dhe na thotë që nuk kuptoj ndonjë gjë të ketë ndonjë kështu, por me këtë duhet të prezim. Edhe pak. E kuptoj, po ka nevojë për ndihmë, kjo është ideja. Në momentin që djali është në këtë moshë dhe ka ndërhyrje të tjera të gjuhës, ka nevojë për nxitje. Kjo është këshilla ime. Pastaj zgjidhja sigurisht mbetet te juaja. Po si mund të kontaktoj me juve për shkak? Dakor, regjia do të të ndihmojë për këtë zonjë, edhe pas kësaj interviste që po i drejtohemi fundit në fakt të kësaj, do kalojmë kontaktet mes mjekes edhe juve. Faleminderit juve zonjë për telefonatën. Dhe me që jemi të këto falenderimet, ta falenderojmë të logopeden që ishte me ne sot në studio. Faleminderit ju, ishte kënaqësi. Ishte gjitha jona kënaqësi, e sqaruam dhe të gjëra për logopedin se na duke kështu si term abstrakt praktikisht. Uroj që të keni tani marrë një informacion pak më të gjerë, megjithëse. Dhe jam pak ndjehem gja pak më i zgjuar se çisha në orën 8:30. Edhe një herë faleminderit shumë dhe uroj ditë të mbarë. Miq të dashur, një shkëputje vogël publicitare, një përcjellje me kënaqësi dhe rikthehemi live në kafeinën e TV-së në Radio 105.7.